është i kundërligjshëm vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për përcaktimin e përbërjes së komisioneve komunale zgjedhore. Na mund ta shkelim krejt, po ky është i kundërligjshëm. Faleminderit. Atëherë e hedh votim, kush është për miratimin e plotësimit të nominimeve për deçan dhe kllokot? Jemi kush është kundër ose abstenim? Unë abstenoj. Okej. Okay. Atëherë 9 vota për, 1 abstenim. Miratohen nominimet për KKZ në deçan dhe kllokot. Këshilli për personal ka shqyrtuar kërkesën e drejtorit të sekretariatit në lidhje me autorizimin e kërkuar për të marrë marrëveshje me palët e treta me qëllim të ofrimit, themi, të shërbimit apo të stafit si certifikues për një periudhë të caktuar deri sa periudha ose procesi i rekrutimit për këtë pozitë të kryet dhe të kemi stafin e adekuat për hershëm për këtë pozitë, me qenë se aktualisht ne kemi pas një largim të njërë zyrtari tonë, që ka qenë zyrtari kryesor financiar, dhe që e kemi për obligim që të kemi ZKF dhe kemi gjetë certifikusin aktual që ka marrë detyrën e përkoshme që ta kryjë detyrën për funksionin e zyrtarit kryesor financiar. Dhe në këtë rast, ne duhet ta gjejmë tash një certifikues nga institucione tjera, që ende janë duke shikuar nga sekretariati se prej cilit institucion do të mund të asigurojnë një shërbim të tillë. Dhe në këtë kuptim, kërkoj që kjo kërkesë e kemi trajtuar edhe në këshillin për personel dhe kërkoj që njëjta të merë autorizimin nga KQZ-ja në mënyrë që të gjendet një zyrtar për institucionet tjera që të ta kryjë funksionin e certifikusit me afat të caktuar për institucionin tonë. Atëherë me 10 vota për miratohet, ashtu që autorizohet drejtori sekretariatit që të lidh marrëveshje me palët të treta. Këshilli për operacionet zgjedhore ka shqyrtuar rekomandimin në këtë rast dalën nga këshilli operacionet zgjedhore dhe pastaj rekomandim që ka ardhur nga sekretariati për ndryshimin e logës që tashmë është aktualisht e KQZ-së, e miratuar shumë vite më parë. Pra është një ndryshim i vogël teknik për cili na nevojitet për çështjet të fletushka, broshura apo çështjet të tjera posterve që krijohen nga KQZ-ja, thjesht të ketë edhe aspektin pra të përshkrimit të logës, pra ku shkruhet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, është verzioni 3, po, është verzioni 3, edhe ja dhe vizualisht sepse është zëvendësuar ajo pika aty që është me RKS. Pra kjo është. Kjo që është aktuale, përjashtimisht shtesë është vetëm ky aspekt i tekstit. Unazor. Kur e patëm simulimin, e kem vrejt që paraqitja e logos ka nevojë edhe për një aspekt tekstual, pra, që të ketë aty dhe konsiderojmë që kjo përmbush kërkesën e këshillit të operacionit zgjedhore. Atëherë hedhëm votim, kush është për miratimin e logos? 9 vota për, miratohet logoja e KQZ-s. Kuadër të formulës së përcaktuar në mbledhje të mëparshme të KQZ-s. Për 3 vite rrata, domthonë jemi dakorduar që të jetë 100.000. Ndryshe në pika tjera jemi